Ja, ku kthejmë në studio me njëherë pas këti materiali nga Rona, ne do vazhdojmë me bisedën e parë në studio. Me mësafirë të parë janë dy nxënës shumë të suksesshëm, ata poshtë garave në Kosovë, kanë triumfuar edhe në përgara ndërkombëtare në lëndën e matematikës. Kemi kënaqësinë që sot t'i kemi në studio për të folur për gjitha këto eksperienca, por edhe për dashurinë dhe talentin e tyre në matematikë, së bashku me Dion Aliu, nxënës i klasës së 12, dhe Erjon Hasin, nxënës po ashtu i klasës së 12. I ftojmë të dy në studio. Mirë se vini. Erjon, mirë se erdhat. Mirë se u gjatë më një herë, faleminderit për ftesën. Ju lutem, është kënaqësi si fillu ditën fillimisht, çështë patet këtë vikend, apo shut? Po mirë, besoj, nuk s'ka pas ndonjë gjë. Po besoj që jeni kënaqës, tashmë jeni gati për me fillu një javë tjetër bashkë. Ndërkohë jeni të dy në klasën e 12, por që deri më tash keni suksese shumë të mëdha në lëndën e matematikës. Kur filluat ta kuptuat atë talentin që keni në këtë lëndë, e cila për shumë kë është një lloj fobie, bile cilësohet si shumë e vështirë? Për këtë lëndë, talentet e tu na i kena shprej qysh prej moshës të hershme, dihet se prej klasave të hershme, për klasën e 5 e klasën e 6 ja kena nisë me ditë vetën që jena pak ma, që për mund jam i ditë dhe tyra pak ma shumë se tjetë matematike, tani kjo matematika e olimpiodat që i merëm na me to është pak ma speciale, se për qatu dhe tyra që dësh përgjigjen e dëhet edhe me arsëtu, edhe dëhet me jepë një vërtetim legjek me teoremat që përdurin edhe me lemat e ndryshme për një detyrë taktume. Pra është një farforme një shkallë tjetër, apo jo, e matematikës. Dion, si ka qenë për ty fillimi? Po, në gjasëm si tha Erjoni. Keni qenë të dynë në klasë apo në klasat të ndara? Të në klasat të ndara. Ndërkohë që keni fillu me gara që prej asaj moshe, apo dal nga dal, derisa ndoshta jeni pjek ashtu më shumë edhe jeni bua dhe t'gatshëm për më shku në për gara? Si kanë qenë garat e para ku keni marrë pjesë? Garat e para që ka marrë pjesë ka qenë në klasë të 9, kur pak me herët ja pata fillu të ushtraj për gara, me seriosisht. Si ka qenë ajo gara e parë ku ke marrë pjesë? Është pak emocionuse, pak stresuse? Po, ka qenë stresuse. Ka qenë mes shkollës, apo ka qenë në kuadrë të shkollave tjera, të qytetit, apo ku të që kinë marrë? Ka qenë komunale e parë. Komunale. Po. Për ty? Po, dhe për mu ka qenë klasë 9, gara komunale, për komune e Drenosit, se në bika komune e Drenosit, edhe ka qenë pak, edhe për mu e shtirë, se gara e por është pak ma ndryshë, se njëherë nuk i, edhe nuk i denë mirë, edhe nuk i qashtë i përgaditur, po tani të shku edhe të morë pjesë ma shumë gara, ja njësë edhe me morë intuitën për me bo qasit e tyra, qasit i lojit edhe... Ta është po përsa jeni bore hatë edhe me ndjesinë në qenit ngara, apo jo, sepse i keni botë shpeshta. Përveç Kosovës, keni marrë pjesë edhe në përgara ndërhumtare, apo jo, në cilat vende edhe si kanë qenë këto, sepse po përsa ka qenë një ndjenë ndryshe. Po, kemi marrë pjesë në gara si MC-ja, i GO-ja, që edhe përse jenë internacionale, jenë bohen online në Kosovë, edhe përsa dhe me thonë edhe në Kosovë. Për jashtë Kosovës, bashkë jashtë Kosovës, se kemi poshë garen internacionale të olimpiodën internacionale të matematikës, IMO, që është baj në Oslo, apo jo? Po, si vjetë këtë vit në Oslo dhe vitin e kaluar online në Rusi. Keni qenë në Oslo këtë vit? Unë jo e Dioni po. Si ka qenë në Oslo, Dion? Bukur. Ka pas konkurencë mes gjitha tyre garuësve, sa garuësve kanë qenë gjithsej, dhe si rezultuat në fund të gares? Janë për afërsisht 1500 garuës nga e gjithë bota, edhe konkurencë ka pas shumë ekstrem.
Qështë që bënë mundi kjo konkurenca, Arion, kur jene në gara të tila ndërkumtare, se është një hap tjetër? Normal që është pak e shtirë, se kohë dhe, se e din që në qatë nivel të njëtë janë të konkuru edhe janë të e provu tesin edhe shumë vejta pej shtetev ndryshme, edhe të bënë mundi pak ma ndryshe, amo prap, na po mujna mi te kalu këtu pëngesa dhe s'po janë më të shumë të mloja për neve. Po mbi gjithashtë edhe një mundësi e mirë, sepse një farforme njeni njerës të ri, më shatar t'ju, ndani eksperiencat për ashtë, ndani zidet e mundshme ndoshta për të dyrat, apo jo. Keni pas rastin me kriju shoqëri të reja, jashtë vendit tashmë? Po. Kemi pas, kam pas shoke shoqet e dhe. Këti komunitetit të matematikës të olimpiadave. Tashmë jeni edhe në përfundim të shkollës së mesme. Qysh po ju duket kë përfundimi? Zakonisht është i vështirë për maturantët. Po pak i vështirë edhe tash në mediunin po planifikojna me studiu dhe matematikë, jashtë vendit. E keni vendos. Ku do shkani? Apo ende nuk është vendos vendi ku do shkani? Nuk është vendos ende, po kemi po shikojmë në Amerikë. Në Amerikë. Si e sheni, nuk sheni ndo një tarme se e përket këti profesioni këtu në Kosovë, apo thjesht ka qenë zgjedhja juaj që se ju të eksploroni pak edhe të pjekeni edhe jo, edhe jashtë vendit? Po, kohëtarët me matematika dhe në Kosovë, po që kjo është zgjedhja juaj, se kena pas dyqysh ma shumë qef, se ka dhe eksperienca të reja dhe normal është një shtetë jetë. Ndërkohë, kur jemi te garat, ka plane për tarme, ndoshta disa garat të tjera ku do merrni pjesë? Po, ka. Po, dhe imeoja e këti viti tjetër që do të mbohet. Pastaj do shikojmë edhe garë edhe olimpiada që janë për studentë. Ndërkohë, me qenë se jene ende në shkollë të mesme, shpeshherë në përtesta ata që nuk e kanë ditë shumë mirë matematikën, kanë prindë ndim prej atyre që e dinë fort të mirë. Sa keni qenë ju, sa ju keni gjindë shokve t'juj në përtesta, në përprovime? Ka pas rase që ju kanë kërkundim? Ka pas shumë rase. Ka pas dhe një moment ciklet që ndoshta që ju ka gjetë profesori ose diçka? Apo jeni tregu të kujdesshëm, sa më këtë kësaj pjese? Ndërkohë, pas studime, si ishin e vetëm? Mendoni mu këthy sërish në Kosovë, apo eshin e tarë mënduaj kritësisht jashtë zendit? Unë menej prapë mu këthy në Kosovë, se djanë. Unë të besoj që do kësijem, nga se profesioni nuk lejan që duat e kemë. Kështu që keni vendosur që t'i ndani rrugët pas studimeve më pas. Mirë, mua më mbetet vetëm që t'ju uroj shumë suksese edhe i falenderoj shumë që ishit sot me ne, ishte shumë kënaqësi.